Nga shkodra numër 1 i diplomacisë shqiptare zgjodhi të përgjigjet presidentit të Republikës Bojan Nishani rreth votës që vendi ynë dha kundër për traktatin e eliminimit të armëve bërthamore në Asamblenë e NATO-s, të mbajtur në dhjetor. Ditmir Bushati tha se shkresa që ka presidenti Nishani është një fakt lehtësisht i verifikueshëm, ndërsa është vepruar në përputhje me ligjin ku për çdo veprim është njoftuar kreu i shtetit. Ministria e Jashtme, Shërbimi i Jashtëm ka operuar në përputhje me gjitha rregullat dhe procedurat në fuqi. Sqarimi ynë ka qenë shterrues si për shqetësimin e ngritur nga deputeti Topalli, ashtu edhe jemi përgjigjur edhe shkresës presidentit të Republikës. Presidenti ka kërkuar një informacion rrugë shkresore në lidhje me këtë çështje. Ministria e Punëve të Jashtme i është përgjigjur po në rrugë shkresore. Pas kësaj deklarate, presidenti i Republikës ka bërë një tjetër reagim me shkrim, ku shpreh keqardhjen për dezinformimin e ministrit të jashtëm, ndërsa shton se shkresa ka mbritur dhe është regjistruar nga Garda e Republikës para ditën e 7 shkurtit. Por më njëherë pas kësaj, ministria e jashtme ka publikuar përgjigjen dërguar me shkrim presidencës me shpjegim për votën e Shqipërisë në OKB, që mban datën 3 shkurt 2017.